Mirë, jemi rikthyer, do të flasim për ngjarjen e rëndë të ndodhur në qytetin e Korçës që duket se ka shokuar opinionin publik. Dhe në fakt jam shumë kurioze, unë kam në një lidhje direkte në këtë çast te Esmeralda Duron, gruan e Bledar Duros, mësuesit që është arrestuar për shkak të disa mesazheve me nxënëse. Esmeralda, të falenderoj shumë që pranove ti jesh pjesë e programit dhe do më lejosh që ta nis me një pyetje të parë. Pse more guximin të shfaqesh në mediat në Shqipëri për të folur për ngjarjen dhe sa besim ke tek bashkëshorti yt pas asaj që ke mësuar? Atëherë, në radhë të parë ju falenderoj që u bëra pjesë e programit tuaj, edhe pse me një temë jo shumë të këndshme për të gjithë mbar opinionin publik, që dhe unë po të isha në këtë, siç është dhe publiku, do ndihesha po me të njëjtën, pavarësisht se ne sot jemi në palën akuzuese. Unë mora guximin që të flasë pse po baltoset emri i bashkëshortit tim, i cili besimi tek mua në ai është pothuajse 100%, sepse është një njeri dhe person i kulturuar dhe nuk dua ta shfaqsoj ndjesë, sa mos kuptohet, sepse po bëj do një shfaqsim, jo, absolutisht, për faktin që ai ka kryer atë lloj bisede, nuk mund ta shfaqsoj, por aman nuk mund të rëndoj në fakte jo të mirëqena që ata po i thonë, si të mirëqena që nuk janë, që ka pasur me, po thuaj se për një muaj nga smime, kjo është jashtë çdo gjenjeshtë. I ke lexuar mesazhet? Po, i kam, në fakt nuk doja t'i lexoja, dhe i kam lexuar, dhe them që nuk e shfaqsoj, por nuk mund të rëndojnë, sepse ai nuk është, ne nuk jemi pyetur si familjar e para, se pse është shkaktuar kjo. Ndërkohë që Bledi është një person që njihet shumë mirë në mbar opinionit publik dhe është me një 25 vjet arsimtar në shkollë. Si nuk jeni pyetur ju pse po ndodh kjo? Për çfarë duhet ju pyesin ju pse po ndodh kjo? Çfarë e ka shtyr Bledin të flasë me ato mesazhe me vajza 14 vjeç? Po. Atëherë, një problem i Bledit që është ndër vite, është problemi me alkoolin. Ai është vartës nga alkooli. Dhe vitin e fundit ai ka një shqetësim të madh në pjesën e alkoolit. Kjo gjë është shkak pasoje e gjitha e ardhur nga konsumi i konsiderueshëm i alkoolit në ambientet pas shkolle. Në ambientet e shkollës ai nuk ka konsumuar alkool të konsiderueshëm që të bënte veprime siç është tani që janë ngacmuar dhe brenda ambientit të shkollës. Unë këtu dua të ndaloj më së tepërmi, sepse nuk ka ndodhur asnjë gjë e tillë, ma besoni, dhe këto do faktohen, sepse janë të gjitha të thënë dhe nga. Po mirë, fakti që ai mund të ketë qenë i dehur, kjo nuk e justifikon që i çon mesazhe seksuale një fëmijë 14 vjeç. Patjetër që unë nuk po justifikoj. Është shumë keq. Ti mendon që nuk ka qenë në vazhdimsi diçka e tillë? Jo. Jo, do të Po, se ka një problem me zërin. Po, rregulloje, nuk ka problem, mërkohën tënde që të duhet. Okej. Okay. Jemi duke biseduar me bashkëshorten e Bledar Duros, që është mësuesi në Korçë, i cili është arrestuar për shkak të denoncimit të disa prindërve me mesazhe dhe fakte në celularët e vajzave tyre 14 vjeçare, mesazhe të rënda, ngacmime seksuale, fill pasi policisë janë vënë në Korçë, pra në dorëzim të gjitha këto materiale, është bërë dhe arrestimi Bledarit. Ne jemi duke biseduar me bashkëshorten e tij, Esmeralda Duron, e cila po na shpjegon se bashkëshorti ka pasur probleme me alkoolin jashtë orarit të punës dhe vetëm atëherë ka ndodhur të tilla raste, por ajo refuzon të pranojë se diçka e tillë ka ndodhur në një afat një mujor, siç pretendojnë familjarët e 14 vjeçareve. Ajo thotë se rastet mund të ketë qenë më të rralla. Ka pasur të vështirë të lexojë mesazhet dhe gjithmonë njoftoni, e kam në këto çaste? Esmeraldën, okej, okay, për pak qasë, sa po regjia ta bëj gati. Do doja të përshëndesja, kam zotin Idajet Beqiri në studio avokat, falimderit avokat që je me mua. Falimderit. Kam gjithashtu Helena Halilaj, falimderit Helena. Falimderit, është kënaqësi. Ndriçim Mehmeti gjithashtu është në një lidhje direkte me mua. Mehmeti, falimderit, pedagog
Do doja ndryqim në vijim të të pyesja për disa detaje se si funksionon Ministria e Arsimit, po fillimisht do më lejoni të vijoj bisedën me bashkëshorten, me Esmeralda Duron. Esmeralda, doja të sqaroja diçka. Më thuaj. Nuk po e shpresoj për veprimin që ka bërë, por nuk mund ta fajsoj dhe më së shumti siç po fajsohet dhe po baltoset në mënyrën më të tmeshme, sepse po i bëhet një gjyq mediatik. Mhm. Në këtë lloj forme, ndërkohë që këtë ja lemë drejtësisht për ta gjykuar dhe për të marrë. Çfarë po keq gjykojmë? Unë nuk dua që ai të mendohet që ka qenë në koshin, sepse nuk ka qenë koshin. Sa herë ka ndodhur? Ja urdhro? Sa herë ka ndodhur? Sa herë me këtë rast që ata thonë që është vazhdimësi e një muaji, jo, sepse Bledi ka pasur kontakt me vajzat gjatë gjithë kohës, për sepse kishin grupin e pikturës dhe vajzat ishin në grupin e pikturës dhe komunikonin në pjesën vetëm të punës. Në një ndopsi e ti e rënduar psikologjike nga alkoli, po? E ka çuar drejt asaj vepre dhe njëherë nuk dua ta shfaqsoj, por nuk dua të bëj dhe më tepër fajtor, sepse është një shkak kryesor alkoli dhe më vjen shumë keq që ju nuk të gjitha mediat janë shumë ja të kemi ty që ta sqarosh. Nuk e kanë prekur këtë fakt, sepse është fakt unë që jam pjesë e mjekësisë. Po mirë, dakord, Esmeralda, fakti që ka qenë i alkolizuar, kujton se i intereson një prindi që ja kanë ngasmuar vajzën 14 vjeç? Jo. Ç'është ky justifikim, ka qenë i alkolizuar dhe çfarë pastaj? Një njeri alkolizuar ka drejt bëj çfarë doj këtu? Më fal. Nuk po të them që ta shfaqsoj me këtë çfarë. Ka qenë i vendishëm thua pra. Por ka qenë i pa vendishëm. Shumë bukur, i pa vendishëm mund ta kishte përdhunuar atë vajzën 14 vjeç. Çiko, ti pyetjet mund t'i bësh si të duash ti. Po. Dhe për ta rënduar akoma dhe më tepër. Unë së rëndoj farë me atë e rëndojnë mesajet, së rëndoj unë, që pun ka mund me të? Nuk mund të ma mëndësosh këtë gjë që sa po thua, sepse kjo rëndon. Mo që rëndon, mo ja ku ke mesajet, a i thot i bën mesajet seksuale, e rëndoj unë? Jo, një moment. Mënyrën se si mua po më drejtohesh me pyetje. Mua më vjen keq propozitën që ti e sot, dhe ta them realisht të gjën. Mua më vjen shumë keq për ty. Dhe unë realisht mendoj që ai ka një grua fantastike që del dhe mbron edhe pas gjithë kësaj që i ka ndodhur. Drejtimin e kam të plotë tek bashkëshorti im dhe e di problemin që ai ka dhe çfarë njeri është ai dhe nuk ka pse të ndihem unë në faj apo në diçka. Keni fëmijë, Esmeralda? Urdhro? Keni fëmijë bashkë? Të pyetje nuk mund të më bësh, të lutem. A ke fëmijë? Është pyetja më e bukur në botë që mund të të bëj dikush. Këto mesazhet janë të turpshme, jo të të pyes sa ke. Jo, nuk do shkoj atje, nuk do ta bëj populizmin. Nuk do të të them po ti ndodh te fëmijës tënd, kur, nuk do ta bëj këtë gjën, se nuk ta bëj atë gjën asnjë lloj forme. Dua të pyes, a ke akoma, por e di ç'do të thot kjo që ka ndodhur. Dhe jam në krah të prindërve, të grave, të vajzave, për të qenë pranë tyre në këtë lloj formë.